3 ori ju është dashur grupeve të xhirimit dhe gazetarëve të televizioneve për të kaluar pikën kufitare të kapshticës pas bllokimit që u bë nga pala greke. Do të jem sërish drejt për drejt me gazetaren Elia Zotka. Elia, tashmë ju ndodheni në tokën greke, si ishte mundur të kaloni dhe cilat ishin argumentet që u dha në doganë? Po, më në fund do të çliruam nga autoritetet e pikës kufitare greke në pikën kufitare të kapshticës. Duhet thënë tamam çlirim, na mbajtën peng më shumë se 3 orë, ndërkohë që duhet thënë që kolegët tanë që transmetojnë live, që mundsojnë lidhjet live në televizionin Klan kanë prej orës 10:30, sepse ata kanë edhe pajisjet e transmetimit dhe sipas tyre duhej patjetër një leje posaçme nga autoritetet e vendit ton. Nuk e kuptoj, thashë është pa precedent një televizion privat, kombëtar, të duhet të marrë leje nga qeveria për të kaluar në territorin grek dhe më pas kjo leje të aprovohet edhe nga Ministria e Punëve të Jashtme të Greqisë. Nuk e kuptuam, më në fund erdhi letra, u dëshë më shumë se 4 orë dhe duhet thënë që ne nuk duhet ankohemi për administratën tonë që është burokratike, është nga dalë, sepse palës greke edhe pse është ditë pushimi, u dëshën gati 4 orë, sepse ne e kishim ndërguar më përpara se të mbrinim pikën kufitare kërkesën për leje, pasi u informuam nga kolegët tanë të transmetimeve direkte. Dhe pas 4 orësh tash edhe pse është ditë pushimi nuk është normale që një email që është një email aprovues të kërkoj ka shumë kohë për t'u dërguar. E kuptojmë që procedurat janë tilla, nuk mund bëhet me telefon, por ja edhe emaili nuk besoj se do të donte kaq shumë kohë, në fakt u duk si e qëllimshme dhe të gjitha gjasat bëjnë të mendosh që ishte e qëllimshme pengesa. Më pas patëm probleme pse transmetuam përmes telefonave tan dhe informuam audiencën e televizioneve tona, televizioni Klan dhe A2 CNN përmes lidhjeve tona live. Na erdhën punojësit e policisë kufitare dhe na kërkuan që të mos i përdornim, të mos flisnim, të mos xhironim. Më pas pasojat po i vuajn tani edhe bashkëqytetarët tan, po qoftë edhe qytetar grek që kanë qenë në territorin ton, të cilët po ju zvarritet procedura e kontrollit të pasaportave. Me njerë pas komunikimeve tona live, filloj të bëj një ngadalësimi procesit kontrolit dhe qytetarët filluan të ankoshin, mendonin që ishim ne pengesa, ndërkohë që ne jemi në gjithë drejtën tonë të vim, të kalojmë në pikën kufitare, të raportojmë për aktivitetet ndryshme. Njëta gjë ndodhte edhe me kolegët tanë grek, vin, nuk ju kërkohen ka shumë dokumenta, nuk kalojnë për procedura tilla siç kaluam, na u desh të kalonim ne sot, të prisim një aprovim i pakuptuar, i pa precedent, por ja që ndodhim, kjo ishte eksperienca jonë, shpresojmë që ne jemi ata kurbanët edhe më pas mos ketë më pengesa tilla për median, për gazetarët që të kalojnë, si në çdo vend tjetër tek e fundit, çdo vend tjetër i Bashkimit Evropian, nuk mund të krijojmë pengesa tilla. Ne do të xhironim në një aktivitet të lajmëruar, është bërë ditur edhe për autoritetet greke, aktiviteti i nesër mi kryeministrit Edi Rama nuk ishte një gjë e fshehtë, ne nuk do të bënim ndonjë investigim, ndonjë kamër të fshehtë, ne çdo gjë e kishim të deklaruar, ishim me makina me logo, domethënë nuk vazhdoi të mos ta kuptoj, më fal edhe për belbëzimin mbase, por temperaturat e ftohta po reflektojnë edhe ne, edhe më në fund tani do të nisemi drejt Selanikut dhe shpresojmë që mos kemi pengesat tjera. Edhe pse, nga ajo që jemi informuar sot, të gjithë shqiptarët që kanë kaluar sot, nuk e di nëse janë duke ikur për fundja, për pushime, ka pasur gjoba të panumërta nga policia greke në autostradën që lidh kapshticën me Selanikun. Nuk e di nëse kanë qenë në shkelje apo jo, nuk e di nëse kanë respektuar tabelat apo jo, por si pas njoftimit që ne arritëm të marim, që gjithë ditë sot me ka pasur kontrole shumë të repta të policisë rrugore greke në këtë aks dhe ka pasur gjoba të panumërta për kryesisht për qytetarët me targa shqiptare. Elia, të falenderojmë për këtë raportim të drejt për drejt dhe të urojmë rrugë të mbarë.